Andoni më thoni, disa të përjashtuar të cilët formalizohen të shtrirë në kohë, pra pas shumë javësh përjashtim, për të rikthyer sërish në lajm dhe për ta kthyer në qendër debatit, të tjerë që nuk e njohin as formalizimin, as grupin dhe as kryetarin, deri ku, siç thotë zoti Çipa. Për mua handikapi, më fal, handikapi i parë ka filluar që në momentin e dorëheqjes së zotit Bashë, që ishte dorëheqje jo dorëheqje e tij. Dhe mënyra se si e mbajti peng Partinë Demokratike me dorëheqjen e tij. Pjesa informale e të gjithë procedurës ka ndikuar të paktën në duke de jure, në të gjithë të pengesë shumë të madhe dhe mbi gjitha në paqartësinë që ai la në Partinë Demokratike. Unë në pjesën makro ja kam thënë që kjo lloj Partie Demokratike duhet të rithemeluar në bazë. E para duhet të identifikuar baza, që është kriteri kryesor, sepse çdo njeri i bazës ka përgjegjësi, ka tesërën, ka çdo gjë. Dhe dyta në tharmin e vetë partisë. Por, Partisë Demokratike mbi kurizë i është vënë një nga problemet më të mëdha të tranzicionit shqiptar. Son prap tranzicion duhet ta quaj këtë, megjithëse nuk është tranzicion, që sistemi drejtësisë ka treguar një lloj të themi pandershmërie shumë të madhe përballë pushtetit politik në Shqipëri. Ka qenë momenti vetëm që sistemi drejtësisë të tregonte se deri ku shkonte ndershmëria për respektimin e pushtetit politik këna. Kjo nuk ka ndonjë. Dhe kur flisni për ndershmëri, prishmëri të kishit për t'i dhënë një drejtim situatës në Partinë Demokratike me kohë, pa e zvaritur si proces. Por, problemi tani më i madh që u pasi domos ke Partia Demokratike legale, sepse duket ke Partia Demokratike me të vendosim klapa rithemelimi. Pesha e Zotit Berisha shumë e madhe është e pa diskutushme. Ke pjesa e grupit Basha ishin të gjithë kundër gjithëve. Dhe përveç këtyre nënt qendrestarve që janë, pjesa tjetër nuk besoj se askush nga ta nuk do donte prapë drejtimin e Zotit Basha. Me çduket, Zoti Basha po kupton që profesioni vetëm që di të bëjë në jetë është ky kryetarokracisë, dhe më vjen keq po të shikosh historinë tonë, kjo është e mbushur me këta njerëz. Zoti Rama po na përsërit tani ke Partia Socialiste, që në momentin që i ka ikë ardhur në pushtet, nuk ka më zgjedhje ke Partia Socialiste, ashtu si ke Partia Demokratike. Zoti Andoni, me këto tipologji, duke se po më thoni që këta vuajnë nga njëta sindrom, dhe baraspesha asaj që po ndodh në të dyja palët është pothuajse e njëjta, njëra në hijen e Berishës dhe tjetra në hijen e Bashës dhe me të padëshiruar që vazhdojnë të mbijetojnë në këto çadra. Shikoni, po të kalojmë në një analizë më të thellë, zoti Paloga e di më mirë se ne që Partia Demokratike lindi si një front shumë i madh antikomunist. Ishte tharmi më i madh. Ky tharm ka lëshuar rrugës. Ka në fakt, zoti Andoni, ju jeni elegant sonte, se keni prej kohësh që insistoni në tezën tuaj që Partia Demokratike e ka mbyllur misionin e saj. Po, pa tjetër, dhe këtë e them përsëri që Partia Demokratike kjo e ka mbyllur misionin e vetë. Partia Demokratike, në qofë se do të egzistoj, duhet të rithemeluar dhe sidomos me tharmin e partive të qendrës djathë. Është grupi partive që i ka ofruar asistencë, i ka ofruar ndihmë, i ka ofruar këshilltar, madje përgatiti dhe programin ekonomik, që për fatin e keq shumica e njerëzve të Partisë Demokratike nuk dinin t'ia shpjegonin njerëz. Po mos harrodhi një element tjetër, ma lejo edhe këtë. Përball është një makineri e cila nuk përballohet tash. Makineria e Partisë Socialiste është një makineri e cila ka jo thjesht pushtet, po që ka një fuqi e cila është e papërballueshme nga çdo pjesë e opozitës. Dhe kjo është një test tjetër e cila duket se i ka dhënë imunitet kësaj pale dhe një lloj dorëzimi opozitarizmit në Shqipëri. Mos ishte raporti para dy ditëve ose bëu Odirit që ka kaluar për shkak të ngjarjeve në Kosovë, ka kaluar fare i pavëmendshë. Njerëzit do të rëndeshin që edhe në vitin 2023 neve jemi shumë larg standardeve të zgjedhjeve.